Presidenti Rus Vladimir Putin u është drejtuar popullatës amerikane përmes një editoriali të botuar në New York Times, duke kundërshtuar sulmin ndaj Sirisë dhe në të njëjtën kohë duke vazhduar të mbroj presidentin Sirian Bashar al-Assad. Ai ka thënë se janë rebelët Sirian ata që janë fajtor për sulmin me armë kimike e jo qeveria e Sirisë. Në shkrimin e botuar mbrëmjen e së mërkurës në faqen online të gazetës amerikane, Putin ka thënë: "Nuk ka dyshim që gazi helmues është përdorur në Siri. Mirë po ka shumë arsye për të besuar se nuk ishte ushtria siriane, por forcat opozitare, ato që e përdorën për të provokuar një intervenim nga patronët e tyre të huaj e të fuqishëm, të cilët do të mbanin anën e fundamentalistave." Komenti i Putinit është publikuar në një kohë kur shefat e diplomacive të SBA-ve dhe Rusisë pritin të takohen në Gjenev për të diskutuar planin rus për armatimin kimik të Sirisë. Presidenti rus gjithashtu ka vazhduar të kundërshtojë një intervenim ushtarak pa miratimin e Këshillit të Sigurimit të OKB-s, i cili po ndodhi do rezultonte në më shumë viktima të pafashme dhe duke përhapur konfliktin për te i kufive të Sirisë. Askush nuk dëshiron që kombet e bashkura të pasojnë fatin e njëjtë sikur liga e kombeve, ka komentuar Matej Putin në shkrimin e botuar në New York Times.